Përshëndetje. Jam këtu për të mbajtur qëndrim të qartë në emër të Partisë Lirisë lidhur me retushimin e dieshëm të narkoqeverisë që bëri Edi Rama në një event politik ku ekzekutoi përfundimisht Partinë Socialiste duke zënësuar tre kukulla politike me tre kukulla tërsisht anonime. Por pjesë e gabimit dhe tanishme në nivele të tjera. Edi Rama nuk dyshoi as pak filozofin gabimit e qeverisjes, përkundrazi po e thellon atë, dhe jo vetëm në dëm të interesave të qytetarëve shqiptar, por edhe të cënimit flagrant të interesave kombëtare. Lëvizjet e befta në tre ministrit më të rëndësishme, të financave, të brëndshme dhe të mbrojtjes, nuk sjellin asnjë risi, as ulje taksash, as rritje pagash dhe pensionash, as hapje të vendeve të reja të punës, as më shumë të ardhur buxhetin e shtetit, as dhënien në fund për korrupsionit, as luftë kundër krimit organizuar dhe trafikut drogës, dhe as forcimin e rendit dhe të sigurisë publike. Përkundrazi, Edi Rama vetëm sa zënësoi teknikisht tre pjesë lavatriçes gjigante pas shtrimit parave të korrupsionit dhe drogës, nga frika e dëshmisë së radhës të ish krahut të tij të djath për 10 vite, ish zëvendës kryeministit Albena Metaj, që pritet të jap sot të tjera prova të inkriminimit të qeverisë në nivelet më të larta. Pa u larguar, Edi Rama nuk ka asnjë shpresë se ndryshimet qeveri do sjellin në një impakt pozitiv. Përsa kohë është ai i dëtori dhe përfituesi kryesor i narkoshtetit dhe narkoekonomisë që ka ndërtuar në 11 vite. Ministria e Brendshme prekohsh është provuar si një ministri e enkërçetit dhe metamorfozës, një strofull e sigurt e trafikantëve të drogës dhe drejtuesve të lartë inkriminuar të policisë së shtetit, të udhëhequr jo nga ligji, por nga urdhrat politik të ministrëve të radhës në funksion të konsolidimit të narkoshtetit. Kjo është vijimësia e ministrave të njëpasnjëshëm, të brendshëm, të kompromituar deri në palc, dhe asnjë risi nuk pritet nga kandidati i ri për ministër, një ish funksionar i policisë rrugore, i panjohur edhe për vetë kryesinë e Partisë Socialiste. Në narkoqeverisjen e Edi Ramës, Ministria e Mbrojtjes e zhndroi ushtrinë shqiptare në një kultivuese të kanabisit, që garantonte mbrojtjen dhe hapjen e korridoreve të transportit ndërkombëtar të drogës nëpërmjet fikjes së radarëve, që u falte pronat e saj oligarkëve dhe që për fat keq u zhndrua në instrument politik në shërbim të narkoshtetit, jo vetëm duke cënuar sigurinë kombëtare, por edhe duke humbur autoritetin dhe rolin e saj si pjesë e NATO-s. Ndaj, as drejtori i portit të Durrësit, hambarit që mblidhte dhe shërbente si pikë tranziti për trafikun ndërkombëtar të kokainës në mbar botën, dhe ikosisht autori ose një ndër autorët e aferës të të mërshme të Alabarit me portin e Durrësit, s'mund të ndryshojë dot fytyrën e Ministrisë së Mbrojtjes. Përkundrazi, pritet ta ndot edhe më shumë atë. Dihet botërisht që kandidati i propozuar për Ministër të Mbrojtjes nga Edi Rama ka patur shtetësi greke dhe ky fakt është bërë publik në periudhën kur ai ka ushtruar detyrën e drejtorit të kabinetit të ish ministrit të jashtëm Zotit Bushati, gjatë së cilës i ka ardhur zyrtarisht fletëthirja nga shteti grek për të kryer shërbimin ushtarak dhe këtë e di e gjithë ministria e jashtme. Pyetja që shtrohet është, a vazhdon kandidati për ministrin e mbrojtjes të jetë shtetas grek, pra të ketë detyrimet e tij ligjore ndaj këtij shteti? Dhe kjo përgjigje është thelbësore për vetë implikimin dhe rolin që ka ministria e mbrojtjes në çështjen e pasgjidhur të kufirit detar me Greqin dhe ku një ministër i mundshëm në shtetas grek mund të luaj një rol jo në favor të interesave të shtetit shqiptar. Ndoshta është kjo arsye pse Edi Rama, ky shitës kufish territorial, e ka propozuar këtë emër për ministrin e mbrojtjes, përveç se synon të zbusë reagime të mundshme kundër përgatitjes së tij të provuar me fakte për grabitjen e bashkisë së Imarës. Ministria e Financave gjatë funksionimit
të saj në qeverisin e Rilindjes, përveç se e ka bekuar korupcionin, nuk e ka luftuar qëllimisht atë. Përkundërzi, e ka favorizuar duke u krijuar lehtësi pa fund oligarkëve, me ulje taksash dhe përfitime maramëndëse, ndërkohë që me ashpërsi dhe në pabesi, ka goditur biznesin e vogël dhe të mesëm me gjoba dhe me përndjekje arbitrare. Treguesit financiar janë përkesuar në çdo drejtim dhe rekordi më i fundit është përkesimi i administrimit financiar në nivel qendror dhe vendor sa i përket detyrimeve të prapambetura ndaj investitorëve për punime të kryera dhe ndaj rimbursimit të TVSH-s për bizneset. Të dhënat e tremujorit të parë bëjnë me dije se stoku i detyrimeve të prapambetura në mars të vitit 2024 është rritur në 9.1 miliard lekë nga 7.8 miliard lekë në fund të dhjetorit të vitit 2023 ose është rritur prej gati 17%. Rritja më e lartë e stoku detyrimeve është në nivelin e qeverisë qendrore, nga 3 miliard lekë në fund të vitit 2023 në 3.6 miliard lekë në tremujorin e parë të vitit 2024 ose një rritje në 20%. Moshlyera e detyrimeve vënë në vështirësi të madhe financiare kompanitë investitore që kryen punime të veprave publike dhe nuk paguhen nga shteti në nivel qendror dhe vendor. Por që në fakt është një shtet dhe qeveri që pagesat ndaj inceneratorëve jo vetëm që nuk i mbeten detyrim, por paguhen me prioritetin dhe shpejtësinë më të lartë. Ndaj askush nuk pret surpriza nga anonimi tjetër në krye të Agjencisë Kombëtare të Burimeve Natyrore apo AKBN-s, institucioni i kthyer në çerdhën simbol të vjedhjes së abuzimit më të tmerrshëm të pasurive tona minerare e kombëtare. I dini ju dhe ato puset e ato bizneset e Charles Megonigalit e të gjithë atyre Megonigalve të tjerë që i ka marrë vesh gjithë bota. Të gjithë shqiptarët e kuptojnë se ndryshimet në kabinetin e Edi Ramës janë një përpjekje për të fituar kohë dhe një makiazh i rëndomt në fytyrën e narkoshtetit, pas një impakt në rritjen e mirëqenies së shqiptarëve dhe forcimit të rendit dhe të sigurisë kombëtare. Ndërsa, për sa i takon spiropalizimit të kuvendit, nuk ka asnjë surprizë sa kohë ky institucion prej kohësh është kthyer në një noter të rëndom të qeverisë, shkelës flagrant i të drejtave, kushtetuese të opozitës, mohues i transparencës dhe llogaridhënies, që vetëm kjo zoj mund ta bëj, sigurisht që vetëm se kërkon të formalizoj azhësimin total të parlamentarizmit që nuk mund të arrit dot. Paralelisht me degradimin e qeverisjes qendrore, ka ecur edhe qeverisja vendore, ku Bashkia e Tiranës në ndërtimin e Erion Velijet ka shënuar një tjetër rekord të zi. Si pas Numbeos, Tirana renditet e fundit në Europë për cilësinë e jetesës. Elementi më negativ që penalizon kryeqytetin shqiptar është ndotja, që konsiderohet si shumë e lartë dhe që të gjithë e dim që vjen si pasoj e betonizimit të tmerrshëm që e ka kthy Tiranën në levatrishën gjigande të pastrimit parave të pista, që dëshmohet në ndërtimin e pandalshëm të kullave, e ikosisht të azgjësimit të fushave sportive edhe të çdo hapësire të gjelbërt. Ndaj edhe për trafikun, Tirana renditet nga Numbeo, një ndër qytetet ku shpenzohet më shumë kohë në trafik dhe gjë më e çmuar për çdo qytetar, padyshim që sot është koha. Çmimet e larta të pronave në raport me të ardhat janë një tjetër element që e çon kryeqytetin ton si kryeqytetin e 13 më të shtrenjtë nga 72 qytete të monitoruara. Dhe është tashmë e qartë se ndërkohë që Tirana përmbytet nga kullat, mbi 52.000 apartamente janë të pabanuara dhe kundërkohë për të blerë një apartament në periferi, një çift i të ri i duhet 60 deri në 70 vite punë. Faleminderit. Zoti Meta, a mendoni se ndryshimet në kabinetin qeveritar vijnë për shkak të klaneve brenda Partisë Socialiste? Ndryshimet janë treguesi i kalbëzimit të qeverisës. Janë një përpjekje për të krijuar iluzionin se diçka po ndryshohet, pa dyshim që janë një lari hasapesh edhe brënda vetë Partisë Socialiste, hiqen disa personat të cilët kanë patur një kontribut apo një karirë të caktuar politike në atë parti, edhe vendosen disa anonim të cilët do të firmosin pa asnjë kusht, pra në raport me kërkesat e ligjit apo të kushtetutës, gjithçka që do të kërkojë Edi Rama. A dyshoni se ndryshimet në kodin zgjedhor kanë ardhur si shkak i një konsensusi të mundshëm midis kryeministit Rama dhe zotit Berisha? Besoj se zoti Berisha ka bërë shumë të qartë pozicionin e tij, edhe ky është pozicioni edhe i im, nuk ekziston
asnjë lloj reforme zgjedhore. Nuk ekziston asnjë adresim i rekomandimeve serioze të OSB Odirit për zgjedhjet e fundit. Përkundërzi. A do të kandidoni vetëm në zgjedhjet e ardhshme apo në listë me Berishën, sepse keni deklaruar më herë që do të jeni kandidat për deputet në kryeqytet? Kush e vën në diskutim që unë do të jem kandidat për deputet në kryeqytet, bën gabim të madh dhe besoj se do të thyej disa herë hersin. Po, tjetër? Mirë, atëre, faleminderit, dëgjohemi përsëri më vonë. Edhe së fundi, kam i kërkes për bashkinë e Krujës, se të thuash kërkes për qeverinë është humbje kohe, që të përpiqet ta mirëmbaj atë rrugën për në qafë shtamë, sepse nuk kërkon shumë investime në disa segmente, por kërkon pak mirëmbajtje e pak kujdes, edhe qafë shtama është nga pasurit më prallore që ka jo vetëm bashkia e Krujës, por që ka e gjithë Shqipëria. Faleminderit.